Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. I ftuari i radhës është zoti Dhandil Ceka, një ndër mjeshtrat më të mëdhej të punës, jo vetëm në qarkun e Durrësit, por edhe më gjerë. Përshëndetje zoti Ceka dhe mirë se erdhët në studion e Adrianet. Mirë se u gjetëm. Ju jeni një ndër novatorët më të shquar të fushës së mekanikës. Mund të na thoni fillimisht për publikun si lindi pasioni juaj për mekanikën? Pasi zakonisht është një ëndër fëminore ose një traditë familjare në rastin tuaj. Unë ku kam marrë në Durrës, kem qenë kohën me luftës, çlirimin e kazernë në Kavaj. Po ishim shumë i vogël, 14. Gjendja ekonomike ishte e keqe. Dëshira e prindet mi të mirë një profesion, mekanik. Për këtë u nisëm për të shkuar për një Jugoslavi. Na grumulluan në Tiranë, dhe jemi atë 3-4 muaj, 5 muaj, atëre doli problemi që u prish marrëdhënia mes nesh dhe Jugoslave. Drejtoria qendrore e kuadrit të Tiranës, të gjithë njerëzit që ishin nisur për në Jugoslavi, i organizuan me profesionet të ndryshme, ku mes të tyre isha edhe unë për tornitor. Ku është sot ka qenë shtëpia e pilotëve, ose e partisë që ka qenë atje në Tiranë. Aty ndenjëm neve një vit. Kryesorja ka qenë, fatmirësia jonë ishte që të gjithë profesorët e fulcit që kanë qenë në Tiranë, ishin profesorët tonë. Po jo në atë shkollë, po shkollën ku ka qenë shkolla e pilotëve. Ata ishin shumë të përgatitur, shumë të edukuar, me një eksperiencë shumë të madhe, që ne që studiua më shumë edhe përpoqe më shumë, dole më të plotë në atë kohë. Dhe kjo është shkaku edhe vëndi ku neve bëm shkollën dhe mësuam profesionin tim. Unë më përqende, nuk e njifja që ishte tornitor, po vetëm na fjala emni që ishte shkruar tornitor, e ndoj që unë edhe shokët e mi. Zotit Ceka ishte një Shqipëri e cila kishte dalë rënuar nga lufta dytë botërore dhe që kishte shumë nevojë, kishte një nevojë jetike për kuadro, mjeshtra, inxhinier. Ju i përkisni atij brezit të parë pionierësh të specialistëve shqiptar të pas luftës së dytë botërore. Sa e vështirë ishin përpjekjet tuaja për të ngritur atë çka ishte shkatruar nga lufta dhe për të krijuar, pse jo, edhe ato akte novatore dhe ato racionalizime të cilat i kursyen shumë në valutë ekonomisë shqiptare. Tashti, në kohën kur unë jam kthyer në uzinë, isha fillimisht si mekaniku i ri, si çdo i të tjerët. Po ne patëm një fat. Gjithë specialistët italian që ishin në Shqipëri, shteti nuk i lejoi të shkonin në Itali, pa dubluar një njeri tjetër të plotësonte detyrën që bëjnë ata si mekanik. Kuadro, xhenierët, inxhinierët, teknikët e mesëm. Ishin gjithë mjeshtra, edhe ata mjeshtra. Një Anton Marion Tentori e shumë shok të tjerë, një 8 veta ishin në uzinë. Atyru kështë thënë, ju do të dubloni këta njerëzit, trajnoni personelin shqiptar, të aprovojnë këta që do firmojnë këta që ju do ikni, ne e bëjmë punë në këtia, ata ikni në Itali dhe ashtu u bë. Ato ishin robër lufte të detyruar për t'u trajnuar juve? Jo, a ishin lufte, po ishin profesionista dhe i thithi shteti, i mori vesh kush ishin edhe i vuri atje. Ishin mjeshtër tornitor, frezator, motorista, ishin universal, mjeshtra. A punuan italianët me zell në mënyrë që ju t'i përgjësonit ato dje? Të jashtë zakonishme. Të jashtë zakonishme, me gjithë se ata kishin suvjetë që kishin ardhë nga Italia, ishin ushtarë, duke luftuar në përvëndet tjerë të dyrë, atje në uzinë ata kanë lënë për neve që jemi të parët që njojmë ata, ne nuk i harrem do të ata. Ishte një Anton Tentori, një djali mrekullueshëm, një shkëlqyshëm, i dashur, i edukuar, po si italianët, por edhe profesionist shumë i madhë. Pra gurin e parë të themelit në mekanikën shqiptare të pas luftës dytë botërore kanë vënë italianët? Pa tjetër. Ata e kanë bërë edhe ata kishin kryer oficinën. Biles, oficina kjo UMB, ka qenë oficinë mekanike për riparimin e makinave të ndryshme.
që ka qenë në atë kohë. Gradualisht kjo puna që ka ardhë më vonë, ose për makinat bujësore, ka ardhë me shumë vonesë, me shumë vonë. Por në atë fillimisht kanë filluar me atë. Ka qenë një ofishin e vogël, për të cilët kanë dhënë një kontribut shumë të madh ata italianët. Dhe kur kanë ikur ata, edhe ne kemi qartë, po edhe ata që janë për neve. Po më pas, pasi u larguan italianët, si vazhdoi rritja dhe ngritja profesionale kuadrove shqiptare? Tashi, duke qenë se ne, duke pasur një eksperiencë të italianëve, dhe zëm tornët e tyre, makinat e tyre, ne mundet nuk e bënim atë ajkë në fillim të realizojnë normën që kishin bëjnë ata për në eksperiencë që kishin vjetërsia, se ajo influencion shumë, edhe ne fillon të punojmë me për ato. Me zorë, me fuqit, po gradualisht edhe ne fillon të shprejmë teknikën tonë, profesionin tonë, për prodhimet që ekzistonin në atë kohë. Dhe neve nuk e ndjem shteti jonë në atë kohë, nuk e ndjehu mungesën shumë të italianëve, se fakti që ne bëm një vjetë në Tiranë, plus këtyre 8 muaj, 9 muaj kemi qenë mbras këtyre të dubluar, kështu që ne patë mundësin, nuk them se ne ja kalohemi italianët, por ne përshkonin në rrugën që shkonin në ata. Sa punëtor shqiptar numëron të fillimisht uzina mekanike bujqësore Durrësit? Fillimisht uzina mekanike Durrësit në fillim të kenë qenë 115 veta. Fillim. Duke fillu tonitor, adjustator, saldator, motorista, elektronika, pompista, dhe këto ishin repart tjera. Dhe atë repart që është atje uzina, e kanë bërë italianët kur kanë ardhur për herë të parë, 39-ën. Kanë bërë kampanonet apostafat, të ndërtuara si që kanë ata eksperiencen, i bëjmë me projekte me eksperiencen, dhe mbi ato në ato vënd e punohme edhe neve. Vandil, a ishte e dëmtuar nga lufta dytë botërore makineria bujësore shqiptare? A kishtë autokombajnat ose makina korse, shirëse, ose ato që ju sekuestruar në kulakve që ishtë dëmtuar? Ato që quheshin kulak, pasi ata ishin kapitalistë shumë të ndershëm, po për fatë keqë, regjimi totalitar u sekuestroi. Por nga për të ngritur bujqësinë shqiptare, a ishte dëmtuar baza materiale e grumbulluar pasi Shqipëria është një vend i pavarur apo jo? Tash ti në ndërmarrjen tonë u ngrit problemi në Këshillin Teknik të gjithë, duke dhënë edhe orientim nga ministria, që patjetër do të prodhojnë makina bujqësore. Pa ato që trashëguat që ju sekuestruan pronarëve, a ishin në gjendje pune? Ato ishin tornot ishin të rregullta, me ato punuam neve. Po makineritë shirëse, korse? Jo, nuk ka pasur. Nuk ka patur? Ne na kanë prur modele që kishin arë nga jashtë, dhe Këshilli Teknik që vendosën atje gjithë kolektivi mekanik që drejtonin ata, me kryeinxhinier, sekryeinxhinier, me drejtor që ishin atje, se ishim të rinëve, ata vendosën dhe i ndanë, që janë çështje metalike, i kisha unë me i brigadën time, baditorës të baditorë që janë këto gjithë pjesët, që janë zrukëtarit e kishën të tjerët, konstruksionin e kishën biroja. Kështu që neve me një kolektiv të predispozuar për atë punë, u bënd të parat makinat e para. Pa më varësisht të fillim ka pas edhe ta, se edhe ne nuk e njëzmi sa duhet sa teknologi, por mbritëm të realizojmë në aparencë pamin e parë, mësaja pati ca defekte për të cilat gradualisht neve me shpejtësi hoqëm edhe i zënësuan normal. Vandil, është vërtet se në Durrës u arritën të prodhoshin krejtësisht nga mjeshtrat shqiptar autokombajna, makina mbjellëse, traktor apo gjëra të tjera të këtij lloji? Po. Në uzinën mekanike bujqësore, gjithë makinat kanë pas në fillim sa vrejtet vogla. Ata ne e plotësuam Shqipërinë, biles me çfarë lloj makinesh. Fal. Dhe ja fituam neve eksperiencën tonë për prodhimin e pjesëve të tyre. Në montim atë nuk ishte ndonjë problem i madh. Dhe atëre ndruan 2-3 tipe makina bujqësore. Derisa erdhi në fund fare ajo makina që ishin të aprovuar edhe nga baza në që kjo është më mirë se kjo, dhe mbi atë bazë më thaj u filloi prodhimi normal. Vandil, ju keni dhënë një kontribut personal mjaft të veçantë në një lloj të veçantë makinës mbjellëse, për të cilën madje keni marrë edhe mirënjohjen nga biroja e dikurshme politike apo jo? Ç'u mund të na thoni për këtë rast? Tashti unë
kam pas një ndryshim në jetën time. Kur kam qenë mekanik, kam ecur si shokët tjerët, po edhe mua, edhe kishin krijuar një konsiderat veçantë për mua. Unë isha e detyruar të bëja të punoja, të bëja sakrificën time për hir të shoqërisë, të ndërmarrjes ku isha, për të atyre që më kishin vënë për të punuar për atë punë. Dhe unë fillova një virash në sy, udhëheqjes të qendrës, dhe një ditë erdhën u bë një ekspozit për prodhimet e reja, në mes tyre, unë kisha bërë një dy makineri speciale, erdhi edhe Mehmet Shehu. Në atë makinë ishte një tranç e madhe, që prente lamarinë deri në 5 mm, 2 m20 e gjatë, me 5 cm, 5 mm të trashësi. Një spesor goxha i konsiderueshëm. Po, maksimumi. Qysëm centimetri. Po, them deri në maksimumi kaq. Atëherë ishte problemi. Gjithë lamarinat që prodhoheshin me makinat bujqësore, bëheshin me dorë. Unë pata një porosi nga qendra, që të shkoj në uzinën e lukë pirunve në Gjirokastër, për arsye se ata kishin një teknologji të fundit kineze dhe i dhanë rezultat mirë atje prodhimi atyre. Vajta unë pash atje edhe i mora me porosit të vdekjes, ndërmarjes, të shikoja gjithë teknologjin kineze që nga tavolina karrika deri në elemente fund, dhe të thjeshtë që kishe i mekanik, në mënyrë që aji të ulesh i kishe të gjithë aty. Atje bëra unë edhe dhe një dy ditë. Ditën e tretë takoj ata që njojta rastësisht atje, edhe takoj një inxhinier teknik atje, vetë takoj atje në, ishte në magazin. U shof atje një tranç, po nuk ishte tranç atje. Një makineri metal prerëse. Metal prerëse që prente lamarinat që nga 0,2 deri në 5 mm. I them unë më fali, thesh, po. Po këtë kemi këtu, dhe nuk e del kjo jashtë. Ate që presin këtu janë tha me kujdes të veçantë tha për këtë punë. Unë për njerë mora një kaliber, metro, më nxorë ato dimensioni që doja unë. E riprodhove praktikisht. Dhe vite drejtori, i them drejtor. Ne bëjësim për kemi 6-17 veta që përpunojnë me lamarin duke prerë. Unë kam parë këtë makinë, ke mundësi, më mbështet që unë bërda një muaj të ambej këtë. A i predispozuar për këtë problem, edhe unë fillova të skicoja egzaktësisht, më dha një 4 veta në dispozicion ustalar të mirë, dhe një muaj gjysë, ne bëm tranqën. U bëhe tranqën, ajo u vlerësua shumë, edhe në purodhim, po dhe si a i që shikonte nuk i mbushë shmëndja. Dhe ku erdi Mehmet Shehu tek neve që e pa rastësisht atje, a ekspozitën, sa që kini bërë kësaj makine këtu, tha, ju që. Pablo Rocco Kringier që ka qenë atë kohë, thot, kjo nuk ekziston të i thot, po e ka bërë ky, për mua. Se çdo njeri që kishe prodhuar një send, rinde në krye të ati prodhimit. Për të reguar për shemë, dhe. Si orë, tha, e ke bërë të gjithë këtë, po. Qa thua, tha, ke? Po, ngeli kështu. E se i thotë Rita Markut, Rita, drejtorë bën këtë, ti mos bën ata njështë që s'marin veshme nga kjo punë. Unë më dukë si diqka i jashtë zakonshme, se se a mendoja kur një jetën time, qatë ditë mua, për 24 orë më kam bërë drejtorë të artizanat i Durësit, kur në atë ko duheshin të bëheshin gjithë këto, që nga robë gjepsia, nga zrukësaria, nga ndërtimi, nga gjithë degët e artizanali, për në damë në veçanti, i qytëm nërmarje, unë isha në atë kohë kryetari i kësi artizanatit, dhe në basim baron këto këtu, unë kryova nërmarje në tjetër të dytë, që unë më bëdyshi që ujtë ajo, unë të kajo nërmarje masaja, e ndërtuam që nga oficina e parë, në repartit, dhe filluam me 25 veta, që këta bëni mentesha, inglingjin, a pafka, unë këtë fillove të prodhoj makinë e parë bujësore për mbjellit.
ajo që është John Deere Amerikan. Ai John Deere kishte cilësira shumë të mëdha. Ai vetëm se hudhte farën edhe pleu në iko, po kishte edhe kalkulime që kur toka është rënore e do kaq santim distancën, kur kjo është gurore e do kaq, me fjalë ishte përfërksuar. Mi po nuk i kishin marrë njerëz të tjerë për sipër atë. Unë nuk e dija, po më thanë në vonë. Kur mbaruam këtë këtu, atëherë erdhi edhe kryeministri në atë kohë dhe ngjeri shumë i kënaqur dhe na mbështeti në si ndërmarrje. Edhe neve u bëm, si thua, ndërmarrja u më bë dyshit. Kanë qenë me 25 veta, mbriti deri në 230 veta. Po më pas, zoti Ceka, përsa e përket autokombajnave, traktorve e tjerë? Autokombajna, unë me që u largova, o e di procesin natyre, e di ata, kolektivi atje filloj dhe fitoj dhe eksperiencin që duesh për prodhimin e kësa makine. Dhe u bën mjeshtër, ke erdhen edhe nja dy mjeshtra nga afieri, që e njiftin ata eksperiencë prodhimi, një nga Lushnja, erdhe Hasan profesor se si kujtohet bjeni, një mjeshtër i jashtëzakonshëm, eksperiencës të bujqësisë dhe zgjodhen atë, ata ishin kryesorë që bën atë. Gjithsesi zoti Ceka, ju përmendët çfarë, përmendët pak minuta më parë disa mjeshtra italianë. Mund të na bëni të ditur për publikun disa emra të spikatur inxhinierës, por edhe kolegës punëtorës të thjesht, novatorës me të cilën keni ndar eksperiencën gjithë kohës që punoni tek UMB-ja. Tash në UMB, ata italian thashun, ka qenë një marrë detentori, ka qenë i jashtëzakonshëm. Ja jashtë italian, po marrë detentori ka qenë një mjeshtër. Mjeshtër i përsosur. Për shqiptarët kishte shumë veta që vlen për të vlerësuar tamam për atë punë. Në atë kohë ka qenë një zyri Ruli, djali përkryer, mjeshtër në zanatin e vetë, ka qenë një fotozane. Ka qenë inxhinier Andrea Korea, shumë djali i përkryer, me ata që po flasun, se më vonë vëse kanë punu të tjerët, po fëllëda për fillimisht. Dhe këta, ishin bërthama e kësaj pune. Masaja, kolektivi, të i ndarë në grupe, se cili kishe brigadierën e vetë në ata. Po baza e këtyre ka qenë këta mjeshtë që kanë qenë fillim. Kanë qenë shume të predispozuar për të dhenë kontributin e tyre për të mirë në atë dheut në atë kohë që të ngrieshë. Për atë edhe qendra në Tiranë ishte shume interesuar që të realizoheshin këto probleme. Edhe ne, të gjithë, se cili dha atë të vetën, që u bë kaq vjetë që ne edhe e kemi arruar. Por, është punuar me sinqeritet dhe nuk mirim në një lloj pagë të jashtëzakonshme, fjalë vjen. Por, pra të që kishim, kemi dhënë maksimumin. Dhe Andil, më pas, për një periudhë disa mujore, ju thuat në lindin e largët, drejt Kinës komuniste, për të marrë atje përvojën, pasi imperativi ishte sigurimi i bukës në vend dhe bujqësia kishte një vëmendje mjaft të madhe në ekonominë shqiptare, apo jo? Cila që përvoja e fituar nga specialistët kinezë? Unë bashkëpunimi teknik shkencor mes Shqipërisë dhe Italisë, ose Kinës dhe neve, ishte që shkojmë një grup specialistësh, mes tyre isha unë me një shokun tim dhe dy nga Tirana, të uzinave Dinamos. Shkuam dhe vam në shumë ndërmarje bujqësore që prodhonin makineri. Duke filluar dhe ato donfengët e motorët e vejt, damdumë që ueshin ata, për të cilët unë atje ku isha në drejtor, bëra 5 copë në ato. Dhe ajo ishte arsyeja që ishë kryeministri, kur pa ato më tha mua të shkosh në Kinë, të shikosh linjat ku të përqejë tyja, në thuaj t'i marim. Kjo ishte aji udhëtimi imi në Kinë, 2 muaj. Kemë shkuar në gjithë qytetet, që nga Pekini, Anshani, Shanghai, Shenjani, kuton, edhe qytetet tjera që ishë industriale dhe potenciale shumë të fuqishme. A kishte Kinë një zhvillim industrial të makinerive bujqësore në atë kohë? Kishe në ata, po unë gjelej manitur atje. Ata kishin industrinë e rëndë. Ata prodhonin
profilet Çelikut punonte 9 ditë fabrika, 40 km këtu ditë e minjera, e mas 20 km ditë e prodhimi i mbaruar, 9 ditë punojesh. Më pas, zotit se ka përvoj e fituar në Kin, sa ju shërbeu gjatë viteve të punës në Shqipëri? Po, mas sa thaja, dohën sa gjera aty në. Por unë e dhash informacionin e plot, se sa kishte dhe do t'ishte Ministria e Industrisë e Minjerave, që do të mirë të aprovim për linjat që mendonim neve. Por mbas kësaj ndodhen ato që ndodhen. Domthon u prishëm neve një çik me ata. Ndodhi prishja e misisë shqiptaro-kineze. Diçka pati një kontravendje. Bile se ku shkova unë, më emnua si zëvendës drejtori bashkëpunimit teknik shkencor mes Shqipërisë dhe Kinës. Pra ju thua drejt Kinës në momentet kur marrëdhëniet e Pekinit mes Tiranës ishin thuajse të ngrira. Në fillim, më the u zbutën ato. Në 79 ndodhi ndarja? Jo, në 79. Në 78, në fundin e vitit 70 gjithsesi. Në 74 ka qenë Kina. Por ndarja përfundimtare e marrëdhënieve me Kinën, kur ndodhi? Unë shkova si biles më për në pritje mu ata si përfajsus i Shqipëris bashkëpunimit e kështëkëtësor dhe më bënin pritje serioze me figurantë mëdhe, jo kështu shkova atje shiko oficinën. Atje mbas kësaj më thaj fillojnë u zbutë se patë një kontradit me njeri tjetën. Unë u ndava në uzina, edhe erda në uzinën që kisha krijuar unë këtu, brenda në qytet Durrësit. Zotit Ceka, sa u dëmtua industria shqiptare pasi u prishën marrëdhëniet me Kinën? U prish marrëdhënia dhe u prish edhe situata që erdhi, ishte shumë e keqe. Është bërë një krim jashtëzakonshëm. Na kishte mbetur vetëm Kuba dhe Kambodxha si vende mike dhe këto nuk kishin tradit në industri apo jo? Jo, atje po fatkeqësia më e madhe është kur u bërë rëmuja këtu që u bënd ndryshimi i sistemit. Të ndalim jetë atje? Aty, me thënë të drejten, jo unë, po edhe shërë të mi kemi qarë. Dhe ndilë, njësur nga fakti që Durrësi ka patur një histori të lavdishme me mekanikën, ka qenë edhe vazhdojnë tjetë edhe drejtoria për gjithshme e kurutave në Durrës, një kam tjerë detarë, shembullor në mes dhe. I shkëllqyshëm. Një industri e zhvilluar mekanike, si që ishte uzina mekanike bujësore. Sot, si ndijeni ju si profesionisti fushës, tek sa mësoni se këto sektor janë thuesit të zhdukur? Mune i kujtoj me shumë dhe më shuri, dhe më vjen shumë keq, që drejtusit, ndaqë në qëndë, ndaqë këtu, nuk po mendojnë fare për bazën mekaniket të Shqipërisë, jo të Durrësit. Se nuk ka zhvillim pa bazë mekanike. Mu të thuash ti që e ka privatin. Privati jonë nuk ka eksperiencë për atë punë. A në qo se merë, kryon një oficinë të vogël me bërthanë se mund të ketë lekë. Po tek neve do të bëja jo që bënë e në Italia. Uzina, oficina, që mundet që të marim prodhime edhe nga Italia neve. Ti përpunojme, së përpunojme. Se ka pas mjeshtë të jeshtë zakonë që Shqipëria. Shumë të fort. A mendoni se mund të ringrihet UMB-ja apo kantieri detar në të ardhmen? Do jetë fatkeqësi nëse kantieri detar dhe UMB-ja të mos ngrihen. Është fatkeqësi më e madhe. Këta le të bëjnë çdo lloj plani që thonë, jo bë kjo, do bëjmë kaq, realizojmë kaq, rendimin e kaq, janë të gjitha këto lladhi që bën qeveria ose qeveritë që hypin në fuqi, po për mua, se unë jam 82 vjeç, hyra 82. Duhet pa tjetër baza mekanike. Po së pati baza mekanike nuk të bësh asistent. E kjo është fatkesi e madhe. Ta që ka dhe inxhiniera, shumë të mirë, i ka dhe inxhiniera me eksperiencë, po ka dhe inxhiniera të rrisë se s'kan ku ta bëjnë eksperiencën. Tek neve janë shumë gjëra që vdesin në heshtje. Është shumë fatkesi. Shteti, qoftë se nuk e merë këtë, ne vetëm do flasim për mbledhjen. Dhe ndilë, si pas jush, sa ka humbur ekonomia jonë kombëtare nga ngërqi që ka ndodhur me kantirin detar, Hekurudhën, UMB-n, e të tjerë një pafundësi ndërmarjes? Unë kam punu 10 vjetë në Hekurudhë. Se ashtu kanë ardhë problemet, një bazë e madhe e jashtëzakonshme. Dhe ku kam arvesh
Një 400 ca vagona kanë shkuar shkrirë në Malzi, është krim. Në kandidatar, një bazë e jashtëzakonshme, po ato shkuan në Malzi. E këto janë krime. Nuk mund të bëhen dot ato, janë miliona për të bërë. Po kantierit e ta në Durrës do t'jetë se zbën. Në mos jetë në atë kapacitetin e vetë që ishte në fillë, po do t'a filloj. Kishte arritur, jo vetëm rritë tek riparimi, por edhe tek ndërtimi anijeve. Po që ndërtimi anijeve, në të nashtë mesën. Ne kemi atë inxhinierin e talentuar që mori çmimin laur të Republikës, i predispozuar, i njohi kapacitetet më dhaja. Por, nuk bëhet kështu, me pa plane pa kështu, kështu që më duhet për mendimin tim, me aqë sa një fun, Durrësi, në atë bazë biles, pavarësisht se ka qenë uzina e në verë për para, ne kemi qenë më profesionistës se ata atje. Thënë të drejtën. Edhe në uzina e në verë ka bazë mekanike shumë të mëdha, i kanë futë tunel, do hënë, janë bërë investime nga qeveria. Kjo se ata mendojnë që në ato bazë mekanike i egzistojnë, baza mekanike, torno, freza, pjale, qanë ato që duen mi teknologjinë e i procesi që mendojnë, da që për kantierin, da që për uzinën, mund t'a bëjnë shumë shpesh. Po, për ndërmarrjet e tjera të Durrësit, pasi Durrësit ka qenë një qytet industrial, ka patur nish kimikën, ka patur plastikën, ka patur nish gomën, ma dje dhe Kavaja ka patur shumë ndërmarrje industriale, që mund t'a thoni? Qa të thua shesh? Si ndjeni kur ishin e të gërmanë nësot? Ne, unë të theme sinceritet, ata nuk bëjnë kur, ashtu si që kanë qenë. Baza mekanike e plastikës ka qenë ultra. Unë, edhe ajo, aji përqes, mos hapesh një qinta artikuj, po në ato që këshin prodhim, Kina nuk bënë aji brit veçanta për prodhimin e plastikës. Bënë konkilet, bënë stampat, si që njohin njerëzit edhe vën prodhimin. Qofse jeshit në Itali 5 lek, ne japim të shesim 3. Pra, po patit qeveria predispozicion për të mbështetur, baza e njerëzve që drejtojnë, kanë drejtuar, me aq sa moshë që kemi, unë për shumë si person, do jap maksimumin tim, po të jem gjallë, kaq. Dhëndil, jemi në minutat e fundit e emisionit tonë. Cilë është mesazhi që ju doni të transmitonin tek publiku? Ta shi publiku s'ka gjë në dorë, të themo një shkërë. Cilë është mesazhi për opinionin publik, nisur nga përvoja gjatë jetësore që kene në industri? Unë them dy lafe. Shqiprin do të shikojnë me bazën mekanike që egzistojnë në gjithë Shqiprin. Në Tirana, në Durrësi, në Shkodra, në Korça. Po s'jentë bazat më dhaje, po t'jentë baza se ajo fillestarje si shkolle farë fillore që mësonan. Qo se nuk fillon kjo, ne do jemi gjithë monë vetë me lafera, me projekt plane, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Dhe në fund fare, pas e themi, po ndodhi kjo dhe nuk bëhet. Në Shqipëri duhet filloj mekanizmi. Mundet mos jenë që ndërmarje me proceset teknologjike ndryshme, por baza mekanike duhet të ekzistoj. Shkodra ka pas eksperiencë të madhe, Tirana shumë ka, uzina e traktorve ka baza mekanike, pa investim më njeri tjetër. Por përshpuna sa predispozicion, sa dëshirë ka udhëheqja e qytetit tu, bashkia, Tiranë, në Durrës, në Vlorë, në Korçë, në Shkodër, në qo se nuk hapen, le të hapen aqë sa duhet të hapen. Në minimumin e tyre. Zoti Ceka, të falenderoj sinqerisht për mendimet tuaja të vëra që dhatë në këtë studio. Faleminderit e juaj që më pata rastin të flasë dy fjalë në të kaluarin time. Dhe shpresojmë të na vini përsëri këtu. Të nderuar teleshikues, me mjeshtrin e madh të punës, zotin Dhëndil Ceka, kemi mbyllur programin ton Meridian 19 për sot. Do të takohemi përsëri të dilën e ardhshme. Deri atëherë, miropafshim.